Ja kemi nis tani bo një ofens, po s'e kam prishësh. Pak ma të fortë. Pak ma të fortë, në. As lojë me singoj mu heq edhe telefonin e kum hiq krejt. Kej Këre dhe tash kej. po Me rri. qëto Se veteran jam vetë. veteran. Veç nuk jam i rrajtë, mi original jam. Çfarë kohë u kon Ramazani atëherë? Atëherë u konë shumë ftoftë, u konë në dhjetor. Lem po punoj në arsim, më ka do herë me shku në ora 7. Ollaj një shumë një numër i madh një numër. Bash ai që po kqyrim na therr ka pak çaj po stimul edhe ma tepër. Mu kthy po Po thua. normal që. 100% musliman, 100% shqiptar. Amo shumë i ri, Shumë shumë i ri. fillu për Ramazanin edhe mos se kemi prishkur. Çdo Ramazan, Zotin animon, ose ka me marë vrant, ose ma fllad, ose çdo kun që çdo Ramazan kalojmë shumë mirë. Inshallah çdo person që është me nevoja të veçanta, inshallah Zoti i shëron në këtë muaj Ramazan. Amin. Amin. Qysh je? Mirë, Me Ramazan? mirë është. Apo muna, të ka munu heqa? Ja, mirë po kalon, koha e mirë. Ke dalë mu rrëzit qëtu pak, a? Pak, po pres një shok deri t'vjen. Koha e mirë po rri. Qa ki me bo ma të shokin? Po punoj ka pak ka njerë po verës, tash jo. Thash mos po doni me dal me hec në vend të kafës. Po çdo ditë, çdo ditë jetë. Po dal me hec. a? Ndromje po. Qysh po nihesh këtë Ramazan? Mirë, mirë. Super. Sefte se kem. Sefte se ke, mirë e ki. Po Apo mirë. mon, apo të munon hiq? Jo, jo. Duan gjia je. Po cigare se më të pi tash mu se kam problem. E ke lënë duanën, Më a? të që një 6 vjetë. Që një 6 vjet. Ja, tash se pas ki gajle. Ja, tash se kam problem. Për shembull mu ma ka kall telin e kuq për duan. Ball kum pi, tash ma pak. Qysh e pret i iftarin? Qysh është momenti i iftarit për ty? Po si gjitha, po se kem të loshe. Po jo, e di që se ki të lashe, po Allahu ka thonë që iftari është një prej momenteve ma të gëzueshme për njerin. Po, Edhe për secilin njeri, edhe 100 vjet me një nu, po jo apet kur të vje iftari ti është gëzohesh. sen shumë mirë me prit. 5 minuta për iftarit është pak respekt. Po, mirë. A je ka na iftar na ikon si vjet? A je kon me na iftar na ikon? Deri sot jo. Deri Po jam kon, para 3 ditë jam kon një ditë, sot vinë do tjere që është, Sot po të vinë, Po a? rrotulloj. Shka ju keni maru sot, a e do din? po vinë, do po shkojmë që është po mirë, është mirë. A e din shka ju keni maru sot me hongër për A? iftar? Sot, me çka doni mi prit për iftar? Për me hongër gjithë e kemi mirë, na shqiptarët. Po kallzon Se aty kem të pak. loshe. Se na e dim që e ke mirë, po ana i pita, ana i pli, ana i... E, tjetër kush mirë me bukën e veç që bëj hazë. A ki pagu o burri? Qa ajo më rëndësi, qa ajo më rëndësi. Syfer apo Jo, jo, haniq? Mirë është. Syfer? Po, Apo han për... Katër. Po han katër, a? Po. Po bjen e po qosh, a? Ka here po rri, ka here po flek e në bolët. Qysh pishe këta që po na therrin ka pak këtë Ramazanin si vjet. Ka pak. Shumë po folin si vjet. s'ka S'kan lidhje. fol veç qështu më herët. Duhet me kalu me kohën. Këta të rritë është pak më problem, po mirë është, mirë është, së keq. Që ta që po folin televizor, po na gjujnë. Zoti, a e bështë analistat, Që ta, po, kur këta si vjet janë qarë diçka. nuk ka shtet në botë, po s'të në Kosovë. Kush nuk ka merë për ekonomi, nuk fol. Veç për politikë, veç gjithë kundër një qeverie, gjithë, s'di. Po që ta që edhe kundër Ramazanit po na folin. Ato singoj kur, as lojë me singoj mu heq edhe telefonin e kum hiq krejt, Kej dhe këre kej. tash po Me rri. që to po, pse? Nuk po du politik mo, larg për tonë. E ke lon kejta? I s'kam nerva me të mu. Që sa e ke ik telefonin? Që një dy javë, hiq mu. Hiq. Deri sa të kur ke pavarësia, Po, ditë në ditë ka bu protesta dhe jam i zgënjum. Se veteran jam vetë. veteran, Veç nuk jam i rrajtë, mi original jam. original. Ku, Për që ata mu ku ke luftu ti? Llap. Në Llap. A keni ninu në luftë? Ja kemi nis, tani bo një ofenzive dhe kemi prishë Ramazanin. A mu me rëndësi e keni Kemi nis? fillue një javë edhe e kemi prishë mo, s'ka pas mundësi mo. Problem. Ku kom problem, a? Çfarë kohë u kon Ramazani atëherë? Atëherë u konë shumë ftoftë, u konë në dhjetor. Dhjetor. Në dhjetor u konë. Që do më thonë, edhe një javë në luftë keni ninu, a? Shumica do kanë ninu, do i kemi prish këtë mborët. Ka pas edhe që se kam prish, a? Po s'e kam prish qysh. Pak ma të fort një Pak ma të fort, normal, fizikisht. Po normal. Se vyn fiziku. Vyn fiziku për me majt. Po sa të rem kom pak i ri, më kon 32 vjetë, tash i bo në 60 Ta, 60 i ke bo, Allah. Që 60 vjetë e kam që tash. S'po kallëzon. Po mirë, po s'kam të lashtë. Allahu të shpërbleft, ishalla ta pranon Ramazanin ty e kejve që janë tu e, tu e agjëru. Faleminderit, ky shqiptari shkollë, bohet mirë najherë. Amin. Veç që nuk e besoj. Pse bre? Veç interes, për tjetër, kush nuk o për shtet pak ko analistat të peshemu. Më të që më larë. Shyqyr që i kem. Më të që më larë. Faleminderit. Faleminderit. A je mirë qysh je? Mirë, faleminderit. Bu se paskan tërë, po, sot normal pak, që po. sot, sot edhe mu edhe ty na paska munu Po, pak, ha? po, po, Je nuk, çu herët sot, a? po normal jam po punoj në arsim, më ka dashtë herë me shku në ora 7. Në arsim po punon? Në arsim punoj. E, a po mund me ninu? Po, por ma, pa kur farë të lash, heq. Me çfarë klasë po punon? Punoj me shkollë të mesme punoj. Në shkollë të mesme. A Shkollë po të mesme. ninojnë? Vallai një shumë një numër i madh ninojnë. Një numër i madh i shkollës Do më në, nuk e numërojmë sopin, një numër i madh. Po shishin. dokën ata që po Po, po ninojnë. a? dokën, edhe të xhamia shohim kur vinë, ninojnë shumë. Elhamdulillah. Ë a pe ki problem për duhon a për ujë a për Absolut, buka? absolut. Duhanin Do- se do pe, nuk pi, po s'kom të lash, A, absolut. që to, mos se s'pe Apo, pishe. Nuk ka kohë tash që Ha? na mënojnë të shumë. Sa ja, tash fllade bua. Qa është mirë, Po, nuk ka keq. po mu kon dajmë që shto thuj. Po qyre tash, duhet mos provu me të na kohë, na, nuk të kanë, se ka lajt të tonë këshin me agjeru me konë kohë që të gjithë. Po thua. Po duhet mos provu, po normal. Ata të vërtet dihen ku të kohë ma gjatë, ku të pak ma vopë. Po që tash jo ma fllad me mujt, Jo, do e mi pa. shti pak, mi inkuadru, që tani Po, do shka valla, s'kan jo, agjeru më valla, jo, herët, Po a ndoke, vëdim. po inkuadrohen bëll. Po E kanë inkuad- kuptu njerëz, mos habi se sa janë të, të informuar, e shumë mirë po kuptojnë senet. Për shumë që pse çdo ditë veç po shtohen njerëzit. Jo më paku po jenë po jenë të kushtuar. Kjo është një punë që shumë është e mirë, e kuptojnë njerëzit. S'ke nevojë sot, njerëzit po kuptojnë vetë. se Njerëz po shtohen, po thua. Kanë, kanë burimet e informimit, po shohin njerëzit. Edhe pse po munohen do me na therr ka Ajo pak, është e kohët, po qyre. Ai bash ai që po këshyrim na therr ka pak, çaj po stimulon edhe ma tepër. mu kthy po Po thua. normal që po. Elhamdulillah. Që kjo nuk është kjo punë e keqe. Çfarë menimi ki për këta që po na therrën, pju pengojnë a vëlla. Pa, Edhe qyre, na edhe qyre. mos me hongër pju pengojnë. a. Qyre që jam pyet, unë me këta e, nuk po kam çka me thonë, ose po kam as nerva me ngu, kështu që si fort s'po merrem me ta. Nuk di qëllimi i tyne. Na me fol, muj me gabu diçka. Nashta një një doket që mirë, një doket, nashta mu s'po më pëlqen shkurt, s'po them kurrë më shumë për ta. A po qojnë si fër? Una? Po? Normal. A po han edhe po bjen? Por më jo, po, ma shumë, vëllai, ma shumë herë po bie po po riquhet kërë. Edhe po Po qosh, flej a? pak më herë të po ri. Kam qef Problem, më. tani edhe mu qun shtati. Qa ashtu, po. Ë, apo na kallzon, a je dal na iftar na i kun si vjet? Për moment halo ju. Halo jo, a që to Halo. ditë e para kejt ka shpia Ja, që të javën e parë e tash që jena plan. Tek Dejtra- shumë, pa dhe den kësmet. Dejtra ato. Apo më kallzon cila është lutja jote këtë Ramazan që ja ke bu Allahut? Lutja, lutja është që gjithçka më më largu për një farë thashë thomë të njerëzit, çfarë të lashë që i kanë, më kthy gjithçka në rrugë të mbare të mirë, se njerëzit janë dhënë mas dunjallakut, janë mas pasunisë, janë dhënë mas dësane që për mua janë përkosh, veç për kësaj dujoja. Do më lutja më që me kthy njerëzit në realiteti, çfarë ka hije njerëzve më kom. Jem më marrë për shembull me punë që që nesër me vdek, mos e pas ku me shku mu, shkurt. Faleminderit shumë, Faleminderit Allahu shumë. të shpërbleft. Amin, do ju Për të ashtu. mirë inshallah. Me të mirë, përshëndes. Na i pranoft Me të mirë. Ramazanin kejve që po Amin munohen. inshallah, amin inshallah. Për të mirë. Me të mirë. A t'ka munuhet sot? Jo, shumë mirë po kalojmë. Po duje me kënë mro me bullaf kejt me Ramazan ishin, a? Po, është në Podujeva thuj se jemi 100% musliman, 100% shqiptar. 100% musliman edhe 100% shqiptar, Po. a bravo. Edhe 100% gati tu një nu. Po, po, është e pamujshme pak kënë që gjonë që s'ninojnë këtu se shumë ka edhe petrive shumë që e mojnë Ramazanin, s'lon vakt pa falë, kështu që jemi shumë të lidhur në fe. Ti apo mund mu faliq? Po, po, po. E, apo na kallzon që sa vjetë e një në Ramazanin? Nuk e majnë men, po nashta me të kallëzu në cilën vit, amo shumë i ri. Shumë Shumë i ri. fillu për Ramazanin edhe mos se kemi prishkur. Se ma, sa vjetë i ki tash? E, tash i kam 62, 60 62. po. Allah, unë e një 44-5 kështu prit. Me më thonë veç. Pleshnija që është vjetë. Ja, po ti s'ko ke plak, ti ku ke tip top mur. Sa një 50 i ke bo një 50 Ramazan? Jo, nashta 50, se aty po mi bjen 12 vjeç, po nashta 15 anena veç që jum konë një nusha. Aty, një 45. Po, po, po. A pe ki probleme, a pe ndonin? Jo, dohoni nuk e pi, kafet shumë rrallë pi, kështu që veç mas iftari dalëm me shoqni. A po del hiq? Po, po dalëm gati rregullisht. Shumë herë edhe ma shumë në taravi, tani mas taravive dalëm. Tash edhe taravit herët, ta po, mon po kryen po. 8 e gjys, tani po. zgatë e zot, nata gatë, sa dush me pi kafe. A po çohesh për syfyra? Po, Po, apo, apo rrin çut? Jo, bijem veç më, më shumë çohem, kështu pregaditëm, bojmë syfyrin gati edhe ninojmë pa kurrfarë problemi, koha po na merr mirë, kështu që unë që ku mujtë me vrejtë çdo Ramazan, Zoti na nimon, ose ka me marrë vrant, ose ma fllad, ose çdo kun që çdo Ramazan kalojmë shumë mirë. Perfekt, Ramazan, si vjet, mo, po. tash mo jetëm shku ka dimëri, mo, s'kem, s'kem ankesa. Po. Kështu që do me ju tregu se unë jem edhe një humanist që bëj shumë për persona me nevojë të veçantë, e bëj këtë punë fisebilila për riza t'Zotit, çkado që ka nevojë te unë e bojnë çaren. Kështu tash kum fillu pej të parit që ti muj që të vjen pej marsit, e kum marrë një lokal, veç me ju shërby këtyne persona. Domethonë, çkado që të kem aty, i falëm. Persona me nevoja të po. veçanta. Ku, ki, ku e ke marrë lokalin? E ku marrë që në Podujevë, pak ma nalt është. Okej, këtu... Kështu pej të parit kena me fillu. A po të nimojnë, apo ka po, njerëz që të po, nimojnë? Po, po, kam shumë donatorë se e kanë, kam një besim te ta dhe kam raportet mira me tonë. Kështu që më përkrahin shumë edhe Allahu të shpërbleftë. U dalëm n'ndihmë këtyne persona, domethonë, çkado që ka nevojë, karroca, harç, miell, veshmbathje. Për personat me nevoja të veçanta. Po, po. Kështu që... Unë nuk kam kurrfarë shoqate, po e bëj këtë punë fisebilila për riza t'Zotit. Kështu që kush do që na sheh, që ka qef, po, mundet po, me ardhë në Podujevë, po, edhe besoj që që të pari gjondi. Po. Emrin që po, po, Shefqet Miftari. Shefqet Miftari, e gjeni Shefqet Miftarin. Apo na kallzon, apo ninojnë krejt familja aty te shpia? Po, tash unë jam veç me shoqen edhe me vajzën, po vajza është e vogël. E vogël. Po me shoqen po. Ju dy po. Po. A jeni kon na iftar sivjet? Hala jo, që tash pak më herët më thirrën për n'diellën, veç jam U caktu i pari, a? Se që to ditë e para, po, të ish po. krejt ma ka shpia po Po, po, kështu që bojmë na edhe thrasëm edhe na thrasën edhe thuj se gati krejt muji i Ramazanit na shkon. Cilin ushqim e ki ma të preferumin në Ramazan? Kemi shumë, po unë kam pak problem me diabet, kështu që unë ma shumë veç sallata, çorba, pa buk, buk nuk ha. Buk nuk ha, Jo. Hurme apo guxon me Po, po, hurmet nuk janë zararshme, hurmet mundesh mi përdorësh lirë dhe s'bojnë kurgjë. Apo na i kallzon një dua që një dëshirë që je tu ja kërku Allahut një lutje këtë Ramazan. Po. Po thom, ishalla more Zot kurrë nuk më bje Zoti me pa persona me nevoja të veçantë që janë në karrocë. Allahu shpërbleftë. Ishalla çdo person që është me nevoja të veçanta, ishalla Zoti i shëron në këtë muaj Ramazan. Amin, amin inshallah. Qysh po të shkon Ramazani? Shumë mirë. Mirë? Mirë, shumë. A të ka munu naj ditë hiç? Ja, ja, është mirë, mrekulli është. Ramazani shumë. Vetëm do të me Me kon i vendosët edhe shumë e kalon mirë Ramazan. Për shka pe ki mas problemi? Për uja, për buka, duhanxhi je? Nuk e kem problem. Për kurgjë hiç? Duhanxhi jem pak për duhan ka herë. A, a, a ta ka lëshu ky nervi i kuq këtu? Ja, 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 ja. Krejt s'i ka lëshu, veç ka herë vjen. Kur po vjen iftari, me po. shka po bën iftar? Si zakonisht. Me uja? Me ujë, me hurme, me që të varsa. A pe, pe dhezni duhan një herë? Ja, ja, s'e dhezi. Mas bukës, Mas bukës, krejt. A po më kallzon shka ju ke lut Zotit këtë Ramazan me t'u plotësu? I kom lut Zotit me pas paqe mes veti, me pas të mira, shëndet për gjithë. Qysh po do këtë do që po munohen ka pak, po na i prishin qët Ramazani, shë s'po na thojnë jo, pse po ashtu, pse kështu. Ata kanë ego të keqe, kanë vese të këqija. S'po na lojnë me ninu rahat. Kanë vese të këqija ata. Nuk, nuk kanë të bojnë me Ramazan ata. Për ata flasin ata ashtu. Sa ma shumë me marrë me veti. Me veti, me bo shok. S'kon të mujna, me kthy, me po, kthy ka na. Po, na, jo na, na ka na, kem mjaft, po, ata këshyrin me veti me kthy. Po, dhe na, a ata këshyrin me kthy ka veti? Me kthy ka veti, ka pa. A po munomi edhe na ata me kthy ka po, veti, a? Po, na, po, po, A po bojna dua për ta? Po, më që shje. A je konë me na iftar sivjet? Po, jem konë, jem konë të, të vajzat, jem konë. Të në isha, që të shkaj. Që të pare, ja? Faleminderit shumë, Allahu shpërbleft e ta pranoft Ramazanin. Amin. Për të mirë.